Kryetari i Parlamentit të Bullgarisë Rosen Jelazkov ishte sot në Tiranë ku u prit nga homologja shqiptare Lindita Nikola. Në konferencën e përbashkët për shtyp, kryeparlamentari bullgar deklaroi se Shqipëria i ka përmbushur të gjitha detyrimet për qenë anëtare e Bashkimit Evropian. Kështu ju duket juve nga jashtë zotëri i nderuar ose ju ado punat bëni edhe ndonjë qok të pafajshme, po hajdeni dhe pyesni shqiptarët çfarë mendojnë për këtë. Shqipëria është kampion i rajonit, përmbush të gjitha detyrimet e politikës jashtme, ka një pozicion të palëkundur sa i përket luftës në Ukrainë dhe nismave rajonale, thot ai. Nëse vjen punat e luftrat, pastaj e pranojmë këtë kompliment se jemi paqësor në këtë drejtim, jo për gjë po me çfarë do luftojmë. Nga ana e saj, Nikola vuri në dukje se marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Bullgarisë janë zhvilluar në mënyrë të qëndrueshme në dobi të dy vendeve dhe perspektivës europiane të rajonit. Sipas saj, janë të gjitha mundësitë që Shqipëria dhe Bullgaria të zgjerojnë bashkëpunimin dypalësh në fusha me interes reciprok. Në Londër u mbajt sot samiti investimeve në Ballkanin Perëndimor 2024 në selinë e Bankës Europiane për Rindërtim dhe Zhvillim. Në këtë takim morën pjesë 6 krerët e qeverive nga rajoni, mes tyre dy kryeministrat shqiptare, Edi Rama dhe Albin Kurti. Gjatë fjalës së tij, kryeministri Rama vuri në dukje ndryshimet që ka psuar Shqipëria në qeverisjen e tij. Duke ju përgjigjur pyetjes se pse investitorët duhet të investojnë në Shqipëri, Rama del nga situata me numrin e turistëve plot 10 milion. Për 10 vjet ka ndryshuar shumë gjëra, përveç sasisë dhe ngjyrës së flokëve të mi. Rajoni po shkon mirë dhe derisa bota po ashtu po ndryshon, Shqipëria ka ndryshuar shumë. Prej një vendi me stigmën në një vendit pasigurt, në një vend i cili vitin e kaluar ka mbritur në një shifër prej 10 milion turistësh, më shumë se tre fishi i popullatës që kemi, thot Rama. Ky fundit nuk është në gjendje të numërojë një investim të huaj serioz që i ka ardhur gjatë qeverisjes së tij të gjatë tashmë, sepse nuk ka të tillë jo për gjë dhe e përdor turizmin si armë të fortë. Një pikë tjetër që Rama ja njeh si fort vetes e që gjen hapësirë të mburret, siç bëri edhe në këtë audiencë, është sistemi energjetik. Rama thot se sistemi energjetik i Shqipërisë ishte gati duke u shkatruar pasi shumica e popullatës nuk paguante faturat, por që ai erdhi dhe vendosi rregullin në vend. Gjithashtu edhe pse e çoi në stratosferë diku, Rama u mburr edhe me rënien e borxhit. Borxhi publik i Shqipërisë shënoi rënie historike 9-60% në fund të vitit kaluar. Uar thot Rama dhe sigurisht, si shumë gjërat të tjera edhe këtë ja faturon tërmetit dhe pandemis. Ministri për Europën dhe Punët e Jashtme Igli Hasani ka marrë pjesë në takimin e nivelit të lartë të sesionit të 55 të Këshillit të Drejtave të Njeriut në Gjenevë. Në fjalën e tij Hasani zbatoi me përpikmëri porositë e bablokut duke u mburrur nga fillimi në fund. Hasani thotë se Shqipëria vjen në KDJ pas përfundimit me sukses të mandatit në Këshillin e Sigurimit, ndërsa ka luajtur në mënyrë koherente rolin e dur në raport me luftën në Ukrainë. Sipas tij, samiti i 28 shkurtit në Tiranë është treguese se Shqipëria lufton për të drejtat e njeriut. Shqipëria vjen në KDJ pas përfundimit me sukses të mandatit në Këshillin e Sigurimit. Të drejtat e njeriut dhe sistemi i bazuar në rregulla nën presion si kur më parë. Lufta në Ukrainë, autorët duhet mbajnë përgjegjësi për krimet e tyre. Shqipëria do të bashkëpunojë me aleatët për të vënë autorët para drejtësisë. Samiti i 28 shkurtit në Tiranë tregues se Shqipëria lufton për të drejtat e njeriut, thot Hasani, na rrof diplomacia e të qenit të mirët e botës se për veten jemi armiq të betuar. Që në momentin kur gjykata e posaçme vendosi që ish kryeministri Sali Berisha të futej në arrest shtëpie, të gjithë menduan se erdhi ora e drejtësisë dhe se petkujt paprekshmëve kishte rënë, por që pas atij vendimi i ritmi i spakut duket se ka rënë ndjeshëm dhe po bëhen gati 2 muaj që nuk kemi dëgjuar për goditje të mëdha, paçka se për afera korruptive flitet për ditë me fakte nëpër media, por përse kjo heshtje e spakut apo paralajmëron një stuhit fuqishme në ditët në vijim? Përgjigjja është po, dhe janë tre element kyç, të cilët prej ditësh kanë dhënë alarmin se stuhia e drejtësisë po vjen dhe se shumë shpejt do të kemi veprime konkrete. Elementi i parë është ai vizitës së sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken, i cili i dha mbështetjen e pakushtëzuar SBA-ve, krerëve të lartë të drejtësisë në vend. Blinken u takua me kreun e SPAK-ut Altin Dumani, kryetaren e gjykatës kushtetuese Holta Zaçaj, inspektorin e lartë të drejtësisë Artur Metani dhe kryetarin e gjykatës së lartë Sokolca Dushi në një takim që zgjati 10 minuta, përmbajtja e cilit mbetet një mister. Por më të qarta i bëri gjërat në një postim sekretari shtetit në rrjetin social X ku pas vizitës në Shqipëri. Blinken theksoi qartë se reforma në drejtësi dhe lufta ndaj korrupsionit e krimit të organizuar mbetet prioriteti kryesor i SBA-ve. Një mesazh ky i qartë se SPAK-u duhet të godas lart në radhët e korruptuara të politikës shqiptare. Elementi i dytë ishte ai në shkrimit të memorandumit bashkëpunimit mes drejtuesit të SPAK Altin Dumani dhe drejtorit përgjithshëm të Agjencisë Antikrimit të Mbretërisë Bashkuar Graeme Piggott.
Partia e Lirisë i bën thirrje presidentit Bajram Begaj që të mos e dekretoj ligjin për zonat e mbrojtura, i cili u miratua pak ditë më parë në parlament. Deputetja Erisa Xhixha thot se ky ligj është klientelist i mazhorancës dhe i hap rrugën shkatrimit të zonave të mbrojtura, pasi parashikohet që aty të ndërtohen resorte dhe hotele. Sipas saj, ky ligj është në kundërshtim të plot me Bashkimin Evropian, shoqërinë civile, organizatat mjedisore dhe opozitën. Për më tepër, Partia e Lirisë vënë duke edhe reagimin e vet Bashkimit Evropian që kërkon transparencë për këtë ligj. Në këto kushte ne i kërkojmë publikisht presidentit të Republikës që në përputhje me autoritetin që jep kushtetuta, të mos e dekretoj ligjin klientelist të mazhorancës për të dëshmuar në këtë mënyrë, jo vetëm se nuk është një shtojtë e pushtetit të saj, por mbi të gjitha, të mbroj nga barbaria pasuri të parikthyeshme më e të krijuara në mijëra vite, të cilat ne kemi për detyrë t'u lëmë brezave të ardhshëm të paprekura, njësoj siç na i kanë lënë ne paraardhësit tan, thot Xhixha. Këshilltari i kryeministrit Edi Rama, Baton Haxhiu, një razi pronari portalit Albanian Post, është e lalli që vazhdon e mbron aferën e landfillave, sidomos landfillin e Tiranës, edhe me kërcënime nëpër ekrane ndaj atyre që denoncojnë miliardat e vjedhura. Në fillim menduam se Baton Haxhiu po mbronte landfillet duke i quajtur investime vepra madhore të Edi Ramës, nga që 40% e landfillit i Tiranës i ka miku i tij Blerim Hoxha. Por batoni i bablokut Hashim Thaçit, PPP hemodializës dhe miellit e qumshtit serb që futet në Shqipëri nga grupi mafios Devolli, ka hall personal me drejtsinë. Nëpërmjet landfillit të Tiranës, Integrated Energy BV SPV SHPK, Baton Haxhiu ka marr mbi 4 milion lek në muaj, maskuar si kontratë reklame në webin e tij Albanian Post, reklame cila nuk është bër, por milionat janë paguar. Kjo pagesë afro 4400 euro në muaj për Baton Haxhiu, vazhdoi nga data 1 shkurt deri më 31 korrik 2021, kur Batoni, informuar nga Edi Rama për arrestimet që po bëheshin gati, nuk e vazhdoi më pazarin me Klodian Zoton, Emiril Mërtirin dhe zhduku kontratën me ta. Por kontrata ishte në kompjuteret e Klodian Zotos dhe administratores Ariola Kodra, gjetur nga agjentët e BKH-s, të cilët e futën në raportin hetimor që dorëzuan në SPAK dhe u bë publike. Mbështetur në kodin e procedurës penale, Baton Haxhiu rezulton i përfshirë në aferën e landfilleve si reklamues i skemës së vjedhjes me landfillet dhe si vjedhës i miliona lekëve të buxhetit të shtetit nëpërmjet një kontrate shërbimi fiktive duke bashkëpunuar me koncesionarët. Realisht shërbimi doganor ka qenë dhe është i mbushur me hajdut që rrjepin bizneset, shtetin dhe bashkëpunojnë me trafikantët e kontrabandistët, duke marrë pagesa e clearing kundrejt lejimit të evazionit e trafiqeve, gjë të cilën e kanë bërë prezente dhe raportet e SBA-BS. Por pas muajit shtator 2020, kur drejtori i përgjithshëm i doganave u emërua Gent Gazheli në kupolën e doganave në sektorët kyç dhe në pikat doganore kufitare, janë emëruar edhe grabitës me dhun, kontrabandist, pengmarrës, trafikant e vrasës. Deri tani kemi anoncuar faktin që përveç trafikantit, kontrabandistit e vrasësit Alban Dushku, sekuestruar nga OFL, i emruar shef antitrafiqesh e drejtori doganës Morin Kukës, edhe akoma në detyr, Gent Gazheli ka emruar gjobvënsin Ergys Hoxha, zvendës drejtor të përgjithshëm të doganave për hetimin doganor, por në stafin e drejtorisë përgjithshme të doganave. Drejtori Gent Gazheli ka emruar edhe Klodian Çanin, ish përgjegjës turni i doganës KKV, pezulluar e kallëzuar penalisht më 12 shtator 2014 dhe i arrestuar më 15 mars 2015 për lejim kamionësh me mallra kontraband. Dosjet penale të Klodian Çanit në doganën e KKV-s dhe procedimi në doganën e Durrësit nuk e penguan drejtorin Gent Gazheli, që në vend ta largonte nga puna e ta kallëzonte penalisht, ai emëroi në stafin e tij drejtor të mbledhjes dhe përpunimit të informacionit doganore, informacionit nga policia. Shish, antitrafiku, antikontrabanda, bizneset dhe qytetarët. Ligji për dekriminalizimin detyron pastrimin e administratës, drejtësisë e parlamentit nga personat me precedent penal, ndërsa ligji për shërbimin sekret e sigurinë kombëtare ka përcaktuar si kriter rekrutimi persona me figurë të pastër në çdo drejtim, madje edhe moralisht. Por ky detyrim ligjor nuk është zbatuar nga shefat qendror të Shish, ku edhe drejtuesja Vlora Hyseni ka hapur portat për punësime e madje përngritje në gradë dhe poste drejtuese të personave të dënuar me vendime gjyqësore të formës së prerë. Rast konkret është Florian Gëzim Orhanaj, zyrtar në drejtorinë e Shish Vlori, i cili sipas dokumenteve rezulton i dënuar penalisht për drejtim mjeti në gjendje të dehur dhe pa patent. Ai është dënuar me vendim numër 365 datë 19 prill 2013 të gjykatës Vlorë në proces nga gjyqtari Skënder Haluci edhe prokurori Albert Kuliçi, para të cilëve e pranoi veprën penale, por
por megjithse i dënuar penalisht dhe tip problematike i skeduar për punë të zeza në Vlorë, Sarandë, Fier e Tiranë. Në muajin shtator 2017 Florian Orhanaj u punësua në strukturën e Shish Vlorë, ndërsa në muajin qershor 2018 u emërua inspektor. Damkasi i dënuar penal nuk e pengoi Florian Orhanajin që më 15 janar 2024 dhe emërohet zëvendës drejtori Shishi Vlorës, por nuk është çudi që shumë shpejt e emërohet zëvendës drejtor apo drejtori përgjithshëm i Shish. Vazhdon aksioni për pastrimin dhe zhvendosjen e pikave që grumbullojnë mjetet përdorura. IKMT-s zbarkoi sot në aksin nga Elbasani në Qafthan. Ministri i Brendshëm Tauland Balla ndoqi nga afër këtë aksion së bashku me drejtuesin vendor të IKMT-s dhe policisë së Elbasanit. Ministri Balla thekson se kjo që ka funksionuar deri më tani është e jashtëligjshme dhe si e tillë duhen marr masa. E jemi në monitorim të gjitha akseve rrugore të rëndësishme në kuadër të masave për sezonin turistik që po afron. Po largojmë mjetet e përdorura e të demoluara për skrap, po ecsi me ritme të kënaqshme pasi edhe vet bizneset e kanë bashkëpunimin dhe jemi mirëkuptuar me ta. Mjetet do largohen në kohë nga akset kombëtare, thekson drejtori rajonal IKMT-s Elbasan. Tre fëmijët e Pëllum Metës, të cilët akuzohen për vrasjen e babait të tyre, kanë dalë sot përpara gjykatës së Durrësit për t'u njohur me masën e sigurisë. Djali i madh Hysen Meta mohoi se e ka vrarë të atin duke ia lënë autorsinë të motrës. Ai thotë se ka qenë prezent kur motra e ka qelluar të atin. Ndërkohë vajza Hygerta tha se vëllai i vogël dhe nëna nuk kanë qenë në banes kur është kryer vrasja. Sipas saj atë e ka ndihmuar vëllai i madh Hyseni që të fshehin gjurmët e krimit. Në dëshminë e saj Hygerta thotë se jati i dhunonte të ëmën dhe i ka kërcënuar gjithjetën. Madje shton se ishte e friksuar edhe se mos ai e vriste. Ajo pranon autorsinë e vrasjes dhe thotë se është penduar, por shton se tashmë nuk ka më kthim pas. Në dosjen e policisë që u dërgua prokurorisë, 25-vjeçari Hysen Meta dyshohet për veprën vrasja për shkak të marrëdhënieve familjare e kryer në bashkëpunim. Gjithashtu ndaj tij pritet të ngrihen dhe akuzat armbajtje pa leje dhe fshehje ose asgjësimi kufomës. Sipas policisë ai ka qelluar baban e tij me 4 plumba dhe nëse shpallet fajtor, rrezikon deri në burgim të përjetshëm sipas nenit 79.c e kodit penal. Dhe për Hygerta Metën, studente 19 vjeçare, janë ngritur 2 akuza vrasja për shkak marrëdhënieve familjare e kryer në bashkëpunim dhe fshehje ose asgjësimi kufomës. Duke qenë se kodi penal nuk parashikon burgim të përjetshëm për gratë, Hygerta rrezikon dënimin nga 20 deri në 35 vite burg. Në samitin për Ballkanin që u mbajt sot në Londër, kryeministri Albin Kurti u përplas me homologën serbe Ana Brnabić. Kurti i kujtoi se Kosova është shtet dhe një e gjithë bota. Ndërhyrja e Kurtit ndodhi në momentin kur Brnabić e konsideroi Kosovën pjesë të Serbisë. Serbia po ndryshon dhe kur them Serbia qendrore është e dyta herë që po e them këtë, mendoj Serbia që nuk përfshin në statistika krainën autonome të Kosovës e Metohisë që ne natyrisht e shohim si pjesë të Serbisë. Kjo është politik, ne tani po flasim për ekonomi dhe është me rëndësi për mua të flas vetëm për ekonominë, thot ajo. Kurti i thot se po të fliste si Brnabić do të përmendte Vojvodinën, Sandžakun apo Luginën e Preshevës. Vendi im quhet Republika e Kosovës, jo si u referua këtu Kosova e Metohia. Po të shkoja kësaj rrugë do të merja shumë kohë, sepse përveç se Serbia, do të duhet thoshte Serbia e Vojvodina, Sandžaku, Toplica, Rashka, Lugina e Preshevës. Më mirë të përqendrohemi në ekonomi, thot Kurti. Ky fundit foli sot edhe për luftën ndaj korrupsionit si një pikë e rëndësishme e objektivit të tij qeverisës. Për të gjithë ata që dyshojnë apo janë skeptike kritik, Kurti qartësoi sot se politika e qeverisë së tij është në një linjë e vi me partnerët BE, SBA apo Britani e Madhe. Deputeti shqiptar në parlamentin e Serbisë Shaip Kamberi është takuar me presidentin Aleksandar Vučić. Kamberi thot se i ka prezantuar Vučićit kërkesat legjitime të shqiptarve të Luginës të bazuara në planin 7 pikësh. Kamberi i bën të qartë presidentit serb se nuk janë të interesuar për asnjë pozitë në nivel qendror, por të drejtat e shqiptarve janë interesi i tyre i vetëm. Presidentit Vučić i prezantuam kërkesat legjitime të shqiptarve të Luginës së Preshevës të bazuara në planin 7 pikësh, ripërsëritëm qëndrimin ton të përbashkët se nuk jemi të interesuar për asnjë pozitë në nivel qendror, por që konsiderojmë se avancimi i të drejtave të shqiptarve është interesi ynë i vetëm dhe ai duhet të fillojë nga institucionet shtetërore të nivelit lokal e rajonal. Qasja e shtetit ndaj shqiptarve duhet të ndryshojë. Rasti i mjekëve të diskriminuar të Preshevës kërkon zgjidhje urgjente. Njëjtë sikur integrimi i shqiptarëve të kualifikuar në polici. Me presidentin Vučić diskutuam edhe për nevojën e privatizimit të banjës Bujanovcit, rritjes së investimeve në nivel lokal dhe ndaljen e gjuhës së urrëties ndaj shqiptarëve. Shkollat në gjuhën shqipe dhe përmirësimi i infrastrukturës në to do duhet të jenë agjendë e qeverisë së re, ndërsa riemërimi i shkollës në Bilaç në Ismail Kadare
re do duhet siguron të qasje konstruktive të ministris. Diplomat kërkojnë zgjidhje urgjente, nga to varet edhe avancimi i pozitës së shqiptarve të Luginës dhe sigurimi i një perspektive më të mirë për gjithë. Institucionet shtetërore në nivel lokal duhet hapin dyert për integrimin e shqiptarve. Mbyllja e tyre nënkupton përjashtim të popullsisë shumicë në Lugin të Preshevës, betejë ajo në realizimin e kërkesave tona vazhdon, thot Kamberi. Shefi i politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Josep Borrell zbulon takimet që ka bërë me kryeministrin e Kosovës dhe presidentin serb në marginat e konferencës së Munihut. Borrell thotë se takimet e ndara me Kurtin dhe Vučićin kanë qenë të pasuksesshme. Fokusi i diskutimeve ka qenë deeskalimi i tensioneve në marrëdhëniet mes dy vendeve. Përveç Kurtit dhe Vučićit, Borrell thekson se ka pasur një numër të madh takimesh dypalëshe me partnerë të BE-s nga e gjithë bota. Borrell thotë se në Munih ai prezantoi katër qëllimet kryesore të agjendës gjeopolitike të BE-s: shtetje më të madhe dhe më të shpejt për Ukrainën, për fundimin e katastrofës humanitare në rripin e Gazës, për mirësimin e marrëdhënieve të BE-s me jugun global dhe forcimin e sigurisë e Unionit. Të gjithë u ndërgjegjësuan për realitetin në konferencën e sigurisë së Munihut të këtij viti se Europa është në rrezik për shkak të dy luftrave në afërsi dhe shumë konflikteve të mundshme në mbarbotën, thot Borrell. Fermerët vazhdojnë protestën në Bruxelles dhe sot janë përplasur me policinë. Në Bruxelles umblodhën sot ministrat e bujqësisë të 27 vendeve të Bashkimit Evropian. Rreth 300 traktorë janë rreshtuar në qendër të qytetit dhe Rue de la Loi u bllokua nga fermerët që bëjnë thirrje që kërkesat e tyre të dëgjohen. Në tingujt e muzikës dhe parrullave fermerët ngritën barrikada të bërë me ple organik dhe goma. Policia tentoi të bllokonte kalimin e fermerëve me 3 topa uji, por ata thyen kangjellat dhe ju afruan ndërtesës ku umblodhën ministrat e bujqësisë. Në një deklarat, Federata e Fermerve të Rinj shprehu keqardhjen që asnjë përgjigje strukturore e mbështetur nga Federata nuk u vendos në agjendën e Këshillit të Bujqësisë të kësaj të hënë. Europa duhet të mbrojë më mirë bujqësinë e saj, veçanërisht në kontekstin e marrëdhënieve të tregtisë së lirë. Europa duhet të ketë gjithashtu mjetet për të përmbushur ambicjet e saj duke i siguruar politikës përbashkët bujqësore një buxhet të mjaftueshëm për t'i lejuar fermerët të fitojnë të ardhurat për përpjekjet e shumta që bëjnë për të mbrojtur mjedisin, thot Federata. Produktiviteti i punës i cili matë ardhurat që merren nga një i punësuar, shënoi rritje të ndjeshme gjatë vitit 2022 sipas të dhënave zyrtare nga Instat, të cilat burojnë nga dhënat finale të anketës strukturore të ndërmarrjeve të publikuara së fundmi. Shitjet neto për të punësuarit për vitin 2022 kanë qenë 6.3 milion lek nga 5.11 milion lek në vitin 2021, duke u rritur me 20%. Instat referoi se ky tregues është më i lartë tek prodhuesit e çmimeve në krahasim me prodhuesit e shërbimeve. Vitin 2022 shitjet e bizneseve u ndihmuan nga rritja e çmimeve, teksa shpenzimet për paga ndaj punonjësve u rritën me ritme më të ulta. Sipas Instat, rritja reale e pagave në 2022 ishte vetëm 1.5%. Të dhënat më të detajuara tregojnë se nga 12 qarqe të vendit, në 9 prej tyre pagat janë rritur më pak se inflacioni, duke ndikuar që paga reale në pjesën ndërmuese të vendit ka shënuar rënien në krahasim me vitin 2021. Në vitin 2022, pagat reale në 9 qarqe të vendit shënuan ulje, teksa rritja e kostove të biznes si të transferuat e konsumatori final. Si përmarjet kanë rezultuar me fitime rekord, si që analizon monitor, rritja e pagës mesatare në sektorin privat vazhdojt qëndroj në vlera dyshifrore dhe gjatë tremujorit të tretë vitit 2023.